Rikonstruksioni i plot i shkollës 9-vjeçare Demir Godelli në Peqin, ku mësojnë 450 nxënës, është drejt fundit. Kreu i grupit parlamentar socialista Ulan Balla gjatë inspektimit në përfundimin e punimeve të rikonstruksionit, tha se pas këti investimi, vëmendja do të shkoj për shkollën e dëmtuar nga tërmeti në fshatin Shez të bashkisë Peqin. Projekti plot i kësaj shkolle përfshin jo vetëm veshje me kapot, termoizolimin e plot, rikonstruksionin e plot të gjitha ambienteve të shkollës dhe plotësimin me banka të reja të shkollës, ambientet sportive, por edhe një ngrohjen qendrore. Kemi përmbyllur shumë shkollën e dytë të rëndësishme brenda në qytet. Kemi edhe një shkollë tjetër dhe së bashku me një shkollë e cila është dëmtuar për shkak të tronditjeve në Shez, të përmbyllim le të themi fazën e parë të rikonstruksionit plot të shkollave në bashkinë e Peqinit. Zyrtari lart socialist tha se projekte të tjera do të nisin shumë shpejt zbatimi në bashkinë e Peqinit, siç është dhe projekti për rilindjen urbane të këtij qyteti, si dhe investimet në zhvillimin e agroturizmit.